Herodotus i njohur si baba i historisë shkruan dikur: nëse ky popull vendos të lëri me njan luftrat midis fiseve të tyre dhe të bashkohet në një të vetëm, mund të arrijë të kapi dhe diellin. Dhe të mendoni se këto fjalë dalin nga goja e një historiani legjendar grek i cili vizitonte dhe studionte popujt të ndryshëm kohë më parë. Një pjesë të jetës ai e kalon në Iliri, dhe fjalët e mësipërme që ai shkruan tregojnë tepër për fuqinë e Ilirisë së dikurshme. Por për fatin e keq, shkatrimi jon i vërtet erdhi si pasojë e luftrave dhe tradhtimeve të brendshme midis fiseve. Tani le të shohim dhe të njohim së bashku se cili ishte ky vend dominues në Ballkan. Historia tregon se Ilirët janë trashëgimtarë të Pelazgëve, pra banorët më të lashtë të gadishullit të Ballkanit. Si popull i vjetër, kulturën e tyre, gjuhën, tiparet antropologjike, Ilirët i formuan vetë në vendin e tyre, në atë pjesën perëndimore të gadishullit ballkanik. Shkrimtar antik si Homeri, Ptolomeu, Herodoti dhe Straboni i përmendin këto në veprat e tyre. Ata tregojnë se popujt që bën historinë e lashtë ballkanike janë tre: Ilirët, Trakët dhe Grekët. Dhe veçanërisht sipas Strabonit, Ilirët janë akoma më të vjetër se dy të tjerët. Fillimet e origjinës së tyre sipas tij nisin që nga periudha e Bronzit të Mesëm, pra nga mezi i mijëvjeçarit të dytë para Krishtit. Ai shkruan se në ato kohë Helenët, pra Greqia e lashtë, akoma nuk i kishte formuar tiparet e saj etnike, pra me pak fjalë nuk njeheshin. Dhe kjo e thënë nga një historian i huaj dhe legjendar si ai, na bën të kuptojmë se vërtet kemi patur peshë në Ballkan. Territori i lirë ato kohë shtrihej në të gjithë pjesën perëndimore të gadishullit ballkanik, lumenjt Sava dhe Drava në veri, e deri te gjiri i Ambrakis, pra i Prevezës në jug. Kurse në lindje, deri në Vardar, si përfaqe që aq e madhe, sa vendi sundoi nga fiset të shumë të pushtetshëm, ku më të rëndësishmit ishin Taulantët, banonin në zonën e Adriatikut, nga Ulona, pra Vlora, e deri në Dyrrahun, në Durrësin e sotëm. Kemi Albanët, të cilët ishin të lokalizuar në zonën Mat Kruj, më sakt në fshatin Zgërdhesh të rrethit të Krujës. Aty dikur qëndronte qyteti antik Albanopoli, i cili përmendet edhe nga Ptolomeu në shkrimet e tij. Pikërisht nga ky fis merrte emrin e hershëm Shqipëria. Përmendim dalmatët, një nga fiset më të njohura në pjesën verilindore të Ilirisë, rreth liçenit të Shkodrës. Ata njihen në histori si një nga të paktët që zhvilluan një varg luftrash kundër romakëve. Kryeqendra e tyre ishte Delminium, i ndodhur në Bosnjën e sotme perëndimore. Kemi Dardanët që shtriheshin në mezin e Ballkanit, kryesisht në Kosovën e sotme. Ata formojnë aty mbretërinë e madhe të Dardanisë, duke përfshirë brenda saj fiset të tjera si Thundët, Galadët e tjerë. Kemi Enkelejt, të cilët banonin në krahinat përreth liçenit të Ohrit. Kryeqyteti i tyre ishte Enkelana. Ky fis njihet si krijuesi i dinastisë së parë ilire në fund të shekullit të 5 para erës së re. Një tjetër që luajti rol tepër të rëndësishëm kundër luftrave romake ishin Ardianët, të cilët shtriheshin rreth gjirit të Rizonit dhe lumit Neretva. Kryeqendra e tyre ishte Shkodra. Përmendim Molosët, të cilët futen në histori si krijuesit e shtetit legjendar të Epirit, apo Kaonët, të cilët shtriheshin nga lumi Thiamios, pra i Kalamas, deri në luginën e Drinosit në Gjirokastër. Kryeqendra e tyre ishte Foinik, pra Finiqi i Sarandës. Por nuk duhen harruar as Desaretët, Pajonët, Penestët, Thesprotët, Istrët, etjerë etjerë me radhë. Imaginoni të sundoheshin të gjithë nga një mbreti vetëm dhe të bashkoheshin në një. Me sa duket Herodoti kishte të drejtë. Iliria ishte një vend i fuqishëm dhe unik. Imaginoni dhe vetë gjuha e tyre dallonte nga gjuhët e popujve të lashtë të Ballkanit. Ajo ishte e veçantë, autoktone, e krijuar nga vetë ky popull ndër shekuj. E tillë ishte edhe kultura, arti, tradita, si dhe besimi i tyre, i cili që pagan. Ata kishin perënditë e tyre, të ndryshëm nga ata të helenëve apo thrakëve. Përmendim këtu Heliolatrin, pra perëndinë e diellit, Medaurin, zotin e luftrave, Redonin, perëndinë e detrave, apo Pindin, zotin e ujërave. Këta perëndi ishin të gdhëndur në mburojat dhe në vetë monedhat ilire, duke u dalluar nga armaturat e grekëve, thrakëve apo maqedonasve.
Pra para nesh kemi një popull gigant, të madh në numër, me kulturë, traditë, gjuhë dhe besim të njëjtë dhe unik. Por pse një fuqi e tillë nuk arriti të futej plotësisht në historinë botërore duke u zgjeruar dhe duke pushtuar botën? Çfarë pengoi atë të arrinte nivelet e Romës, persëve, maqedonasve apo mongolezve? Le të udhtojmë së bashku në kohë dhe të njihemi me themeluesin e mbretërisë së parë ilirë në gjithë trevat e saj. Bardhyli, lindur më 449, udhëheqës i fisit Enkeleas dhe më pas i gjithë Ilirisë për 34 vite me radhë. I vetmi mbret i cili ato kohë arriti të sfidonte Maqedoninë e Filipit të dytë duke i shkaktuar atij humbje të njëpasnjëshme. Të mendoni se ky strateg ato kohë mbronte vendin si nga grekët ashtu dhe nga maqedonasit. Plus si për kësaj, ruhej dhe nga tradhtit që mund t'i bënin vet fiset ilire. Megjithatë, objektivi i tij prioritar ishte të mos lejonte për hapjen e maqedonasve dhe daljen e tyre në Adriatik dhe Jon, dhe e bëri këtë mjaft mirë për vite e vite me radhë, deri në moshën 90 vjeçare, i vetmi mbret në tërë historinë botërore, i cili në atë moshë udhëhiqte në betejë ushtrinë e tij kundër forcave maqedonasve të Filipit të dytë. Imagjinoni, mbreti i pushtetshëm Maqedonas kishte ardhur personalisht në vitin 353 me pjesën më të madhe të ushtrisë së tij për të mundur Bardhylin, i cili në ato kohë ishte 90 vjeç. Dhe fal numrit të madh ushtarak që mbreti Filip solli, si dhe fal tradhtisë së mbretit të Sirakruzës, i cili ishte aleat i Bardhylit dhe aleat të vetëm, më në fund Filipi arriti t'i thyente forcat ilire të Bardhylit, duke e bërë atë t'i nështrohej. Dhe në atë moshë të thyer, gjithashtu i tradhtuar nga aleati i tij Sirakruzës, mbreti legjendar ilir, duke i sikur ishte dorzuar, Aristoteli, filozof grek, mësuesi i Aleksandrit të Madh, tregon në shkrimet e tij se vet Filipi i dytë, kundërshtar i drejtë për drejtë i Bardhylit, e admironte në fshehtësi strategun ilir. Nuk e shpjegon arsyen pse, por në ato shkrime thuhet se Filipi, dhe pse kundështar, e respektonte mjaft mbretin ilir, dhe pse arriti në fund ta mundte në betejë pas vitesh e vitesh luftrash të përgjakshme, asnjë fije floku nuk ju prek mbretit ilir. Bardhyli ndron jetë 3 vjet më vonë, në moshën 93 vjeçare. Vdekja e tij la plagë të rënda në mbretërinë ilire, sidomos në fisin Enkeleas, i cili u dobësua shumë. Megjithatë, për fatin e mbretërisë më 325, vjen në pushtet një prijes i famshëm i taulantëve, Glauku. Ai arriti të arrijë më këmbë të mbretërinë nga vuajtja që i kishte shkaktuar vdekja e Bardhylit. Glauku sundoi nga 325 deri në 302, pra për 23 vite me radhë. Njësoj si para ardhësi i tij, ai ndoqi një politikë kundër maqedonasve. Duhet të dini se Piro i madhi Epirit nuk do të ekzistonte nëse Glauku nuk do ishte aty për të. Imagjinoni, ai u ofrua me lidhje martesore me mbretin Molos, Aiokidin, dhe kur mbreti rrëzohet nga pushteti më 317, Glauku mori në mbrojtje birin e tij 2-vjeçar Piron, dhe pse maqedonasit i ofruan pushtet dhe para, ai kur nuk pranoi ta dorëzonte fëmijën. Drejtësia dhe nderi për të ishte gjithçka. Glauku thoshte se djali i vogël duhet ta trashëgonte perandorinë e Epirit. Ai e rriti vet, e stërviti vet dhe më 307 futet me ushtrinë e tij në Epir. Në ato kohë ky vend udhiqej nga ungji i Piros, i cili e kishte marrë pushtetin pasi kishte ndihmuar maqedonasit disa vite më parë që të hiqnin qafe babain e Piros. Një betejë e përgjakshme zhvilloi ndërmjet tij dhe Glaukut. Mirë po udhëheqësi i lirë arrin ta vrasi tradhtarin. Ai nuk ndalet me aq, por vret të gjithë kundërshtarët e tij. Dhe më pas ul në fronin e Epirit Piron, i cili tashmë ishte 12 vjeç. Pra 10 vite kishin kaluar që kur 2-vjeçari u shpëtua. Tashmë ai ishte mbreti i Molozëve dhe i Epirit. Gjatë sundimit të Glaukut, shteti i lirë u bë një forcë madhe në Ballkan dhe njihej ato kohë si i vetmi vend i cili u kundërvua Maqedonisë në atë zonë. Me vdekjen e Glaukut më 302, Iliria do të përçajë përsëri nga luftra ndërmjet fiseve duke vrarë njëri tjetrin. Kjo në vend që të bashkoheshin dhe të pushtonin Europën, dhe luftrat të tilla brenda vendit e dëmtuan së tepërmi mbretërinë ilire
e cila mbeti në hije për 51 vite me radhë, deri kur më 251-shin shfaqet fisi ardianve, i cili do ndimonte në fuqizimin e Ilirisë. Ndryshe nga fiset e tjera ato kohë, ata kishin krijuar një organizim të mirë ushtarak. Udhëheqësi i tyre ishte pleurati. Dinastia ardiane e tij do të sundonte për më tepër se 80 vite me radhë. Kryeqyteti i banimit të mbretit ishte Shkodra. Pleurati njihet si një strateg i zoti. Organizimi dhe fuqia ushtarake e krijuar prej tij arriti ta zgjeronte mbretërinë e tij në të gjithë Ilirinë e Jugut. Ata dëbuan keltët për te lumit në Arona, i ndodhur në Kroacinë e sotme, rrëzuan mbretrit e Enkelejve dhe të Taulantëve. Askush s'mundej t'i ndalte në Ilirinë atëhershme. Mbretëria e Pleuratit nuk njihte kundërshtar, dhe përsëri një mbret Ilir, në vend që të bashkonte fiset me njëri tjetrin, zgjodhi që t'i dëbonte dhe t'i vriste. I njëjti gabim vazhdoi të ndodhte edhe pas vdekjes së Pleuratit. Djali i tij Agroni sundoi për 20 vjet. Gjatë regjimit të tij Iliria bëri hapa gjigant në fushën e ekonomisë, politikës dhe sigurisht ushtarake. Ai arriti të ndërtonte një armatë të frikshme, si dhe një flotë detare të paparë ndonjëherë në atë vend. Imagjinoni ato kohë, Adriatiku ishte i flotës së Agronit. Ai arriti të shkatronte çdo kundërshtar helen duke pushtuar detin. Në atë periudhë mbreti Ilir arriti të merrte në dorë gati gjithë Ilirinë, me përjashtim të Dyrrahut, Apollonis, Isës dhe Epirit. Por atë që Agroni nuk arriti ta përfundonte, e bëri gruaja e tij Teuta, e cila më vitin 230 nisi flotën e saj të frikshme detare kundër Epirit, i cili nuk arriti të rezistonte. Republika atë kohë e Epirit i u rikthye pronarit të tij të vërtet, pra Ilirisë, duke u bërë përsëri pjesë e tij. Por Teuta nuk ndalet me aq. Ajo sulmoi Dyrrahun dhe Isën, si dhe një flotë tjetër e saj, me në krye komandanti Dimitër Fari, sulmon qytetin antik të Korkyrës, i cili ndodhej në ishullin grek të Korfuzit. Pasi shkatron flotën helene, e pushton atë, ose më sakt, eri merr atë nga pushtuesi helen, pasi Korfuzi në të vërtetë ishte pjesë e Ilirisë dhe ishte pushtuar vite më parë nga grekët. Në ato vite mbretëria Ilire ishte një nga fuqitë më të mëdha të Ballkanit. Tani më lini t'ju tregoj se çfarë shkruante Polybius, një historian tjetër grek. Ai tregon ato vite në shkrimet e tij se udhëheqësit Ilir janë njerëz jo ambicioz, të cilët kënaqen duke pushtuar tokat e tyre pa u përpjekur të zgjerohen më tepër. As Bardhyli, as Glauku, as Pleurati, as Agroni dhe as Teuta nuk u përpoqën kur të pushtonin vende të tjera. I gjithë fokusimi i tyre ishte të pushtonin Ilirinë, e cila në të vërtetë ishte vetë mbretëria e tyre. Luftrat e përgjakshme të fiseve kundër njëri tjetrit nuk e linin këtë mbretëri të merrte frymë, të rritej, të forcohej dhe të kërkonte të pushtonte vende të tjera. Dhe pikërisht shkatrimi i brendshëm që pësonte çdo ditë Iliria e dobësonte atë, duke e kthyer në një shënjestër, në një objekt sulmesh nga romakët apo grekët. Pra vetë banorët e Ilirisë ishin shkatrimi i saj. Le të shohim së bashku se çfarë ndodh më tej. Teuta dominonte Adriatikun dhe fuqizimi i saj trëmbi grekët, të cilët ishin të pafuqishëm për të vepruar, si dhe romakët, të cilët ndryshe nga helenët e sulmuan mbretëreshën Ilire më vitin 229. Nga ajo çfarë do të dëgjoni tani, do e kuptoni pse Iliria nuk u bë kurrë e madhe. Imagjinoni Dyrrahu, Apollonia dhe Isa, kryeqytetet e rëndësishme Ilir, u bashkuan me Romën dhe goditën mbretëreshën Teuta. Gjithashtu komandanti i saj më i besuar, Dimitër Fari, e tradhtoi duke u bashkuar me romakët. Ai e vuri vet flotën ilire kundër ilirëve, kundër vendit të tij. E tradhtuar nga të katra anët, mbretëresha legjendare ilire dorëzohet duke nënshkruar një traktat paqe me Romën, ku sipas tij mbretëria e saj do të reduktohej në një vend të vogël, pa flotë, pa ushtri, pa asgjë. E tradhtuar nga vetë populli dhe generalet e saj, të cilët vendosën më mirë të ishin sklever dhe shërbëtor të një populli tjetër në vendin e tyre, se sa të ishin të lirë në Ilirinë e madhe. Pas i hoqën qafet Teutën, Roma la në pushtet tradhtarin e saj, Dimitër Farin, i cili vendosi ta forconte ushtrinë me kohën, të lidhte një marrëveshje me Maqedoninë dhe të ndiqte një politikë të pavarur nga Roma.
Mirë po këto veprime nuk i pëlqyen pushtuesve, të cilët vendosën ta zbrisnin nga froni Dimitër Farin, duke e sulmuar më 219-ën. Edhe këtë herë, njësoj si me Teutën, ai gjithashtu u tradhtua nga brenda, ku një pjesë aristokracisme në krye Skerdilajdin u bashkua me Romën dhe më vitin 218, pas dy betejash, njëra në Dimal, midis Fierit dhe Beratit, tjetra në ishullin e Farit, Dimitri u mund dhe më pas u arratis në Maqedoni. Skerdilajdi, tradhtari i dytë, mori pushtetin e mbretërisë ilire në mbikëqyrjen e Romës. Nga ai moment, Roma arriti ta dominonte plotësisht vendin dhe të shtypte shpejt çdo revolt, sado e vogël të ishte. Dhe gjëra do të vazhdonin kështu deri më vitin 181. Skerdilajdi kishte vdekur, si dhe biri i tij Pleurati. Tashmë në pushtet ishte Genti. Ndryshe nga paraardhësit e tij, ai mendonte se bashkimi dhe alianca me Maqedoninë dhe Epirin do e ndihmonte Ilirin kundër armikut të përbashkët të tyre. Kështu që një aleancë trepalshe u formua: Iliria, Epiri dhe Maqedonia kundër Romës. Kjo aleancë dukej e fortë, por ja që nuk rezultoi e tillë. Epiri tërhiqet, gjysma e Maqedonisë po ashtu, duke e lënë Gentin gati të vetëm. Më vitin 168, romakët zbarkojnë në Iliri dhe marshojnë kundër Shkodrës, kryeqendrës, duke pushtuar çdo qytet në rrugën e saj. Sipas historianëve shqiptar, gabimi strategjik i Gentit do t'i kushtonte atij shtrenjtë. Në vend që të qëndronte mbrapa mureve të qytetit, vendosi t'u dilte romakëve në fushë të hapur. Bëri pikërisht atë gabim që kundërshtari shpresonte. Ushtria ilire e Gentit nuk arriti të rezistonte pretorianëve. Mbreti ilir u zur rob me gjithë familjen e tij dhe u dërgua në Rom, ku dhe qëndroi derisa vdiq. Pas Iliris, romakët më vitin 167 pushtuan Epirin si dhe Maqedoninë. Ajo aleancë trepalshe ishte shpresa e vetme për të ndalur Romën. Tradhtit që morën jetë aty bën që si për Ilirët, pashtu dhe për Epiriotët, të niste një periudhë gjatë sundimi romak, i cili vazhdoi për më tepër se 6 shekuj me radhë. Ndoshta nëse do bashkoheshin në një të vetëm, ndoshta nëse do të kishte ekzistuar një udhëheqës, i cili do mund të bënte atë që bëri Skënderbeu, pra që të bashkonte të gjithë fiset në një, ndoshta atëhere Iliria do vazhdonte të qëndronte për shekuj me radhë. Ndoshta nëse tradhtarët e shumtë ilir, alban, shqiptar nuk do të kishin lindur, harta e sotme do të kishte një pamje tjetër. Ajo mbretëri i kishte të gjitha mundësitë të ishte vërtet e madhe. E vetmja mbretëria autoktone, pasardhëse e pelazgëve, e shkatruar me duart e veta. Megjithatë, një shkuar e tillë nuk duhet harruar kurr. Kemi qenë aty që nga krijimi i historisë, kemi qenë aty autokton që nga krijimi i kohrave. Dhe historianët apo shkrimtarët shqiptar bëjnë mirë t'ia tregojnë botës këtë, dhe jo të mbyllin gojën duke pranuar paratë që u jepen që të qëndrojnë në heshtje. Duhet të nxjerrin një pikë nderi që u ka mbetur dhe t'u tregojnë botës se kemi qenë aty para tyre.